Ditë më parë, mediat në Beograd publikuan lajmin se një pub në qendër të Beogradit kishte ofruar për konsumatorët e vet zbritje 5% për çdo gol që pëson Shqipëria Kroacia në kampionatin European France 2016. Këtë mlefi tendencioz nuk ka përgjigjur kafeteria dhe klub në Preshev, e cila për të gjithë të pranishmit do të ofrojë pije falas për çdo gol të shënuar nga kombëtarja shqiptare. Duke parë nëpër media që disa kafeteri në Beograd kanë ofruar për çdo gol që pranon Shqipëria, kombëtarja Shqipërisë dhe Kroacisë, do të dorojnë pije me zbritje. Ne ju kemi kundërpërgjigj me një pije gratis për çdo gol që jep Shqipëria për gjithë të pranishmit që janë në lokalin tonë. Kjo iniciativë është marrë nga stafi i jon kafeterisë dhe klub në Preshev. Është mirëpritur shumë mirë dhe ka pasur një interesim shumë të madh. Ky reagim i kafeterisë dhe klub është mirëpritur nga të gjithë, të cilët që tani kanë nisur rezervimin e vendeve për ndeshjet që do të zhvillojë kombëtarja shqiptare, e sidomos për të shtunën kundër Zvicrës.